sepse fillon shqyrtimi nga themeli, do kërkohen ekspert, dëshmimtar, etj. Vërtetësi prova ka shumë. Ndoshta mund të merren prova të tjera, pra do të shikohet në vazhdimësi se cilat do të jetë përfshira këtij institucioni. Por vazhdimësia e zotit Dumani duhet të jetë pjesa e integritetit. Unë ja u thash që pjesa kyçe e institucionit është do të jep pasuesi i ri me integritet si zoti Dumani apo jo. Qartë. Sepse 3 vjet janë mjaftueshëm për të nxjerrë një defekt të një administratori me kaq kërkime sa ka bërë zoti Berisha. Që të gjende një qoftë edhe një fije floku për zotin Dumani. Që janë disa elemente të cilat kë parashikoni? Kush mund të zgjidhet kreu i ri SPAK, nëse mund të na e thoni publikisht? Shiko, nuk është se unë kam ndonjë emër, por që i shikoj të 4 surprizë. Janë të 4 surprizë. Mund të ketë një preferencë për zonjën Musabelliu, mund të ketë për zotin Xholi që ka një eksperiencë e zakonshme përsëri po. Mund të ketë nga anëtarët e KLP-s. Surprizë për zgjedhje që institucionin të menaxhojë dhe të administrojë një femër. Pjesa tjetër e zotit Xholi, që është përsëri një prokuror me integritet, mendoj që do të ketë vend në këtë kandidim. Unë po ja u zë të 4 pjesërisht. Zoti Bravo është përsëri po një prokuror i hekur dhe zoti Gokaj, i cili është përsëri një prokuror që ka një super integritet, i cili është shumë korrekt në punën e vet. Dhe ka bërë një betejë të jashtëzakonshme për të rifutur në sistem. Dhe i shikoj që të 4, i shikoj kandidatura të mirëfillta për të drejtuar drejtësisht atë institucion. Por unë i shpjegova ku do të plotësoj top 20 në institucionit. Ajo është pika kyçe dhe kush janë? Do menaxhoj gjithë administratën e strukturës posaçme, që organizon punën e stafit prokuror, jo prokuror, koordinon zyrat etj. Përgatit dhe administron buxhetin. Hartimi i buxhetit vjetor me problematikat që dalin gjatë proceseve dhe me kërkesat që kanë bërë dhe prokurorët. Me fjalë drejton edhe procesin e prokurimit. Menaxhon burimet njerëzore, të cilat kanë dalë probleme për pjesën e saj, mban përgjegjësi për sigurinë dhe mbarvajtjen e gjithë institucionit, por dhe për prokurorët në veçanti. Me fjalë, që ti flasim, mbështet logjistikisht të gjithë prokurorët për mbarvajtjen e tyre në të gjithë procesin që nga marrëdhënia e IT-ve, teknikës, pajisje operative etj. Është pjesa tjetër kyçe, koordinon takimet me institucionet, është kyçe. Harpon dhe rregullon procedurat e brendshme. Janë disa element që duhet të kenë këta prokuror që ndoshta sot në platformat e tyre mos të fokusojnë vetëm te pjesa që unë do bëj këtë tim, do bëj këtë tim. Problemi është te top 20, si do të menaxhohet ky institucion dhe si do të zbatohet strategjia e institucionit në këto 3 vite në vazhdim. Prandaj them që janë disa element kyç, Bruna, që mendoj se do të fitojë ai i cili që do të ketë në mbështetjen, por që nuk e di, ngelet për të parë sinqerisht. Do ta shohim gjatë orëve në vazhdim. Ju falenderoj shumë zoti Petra, gjithmonë kënaqësi. Faleminderit dhe mua.